Librezat shëndetësore janë të vyeshme deri me datën 31 dhjetor, pas kësaj date do të aplikohen në masë të gjerë kartat e shëndetit. Ky është ulëzimi më i fundit i fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor. Për procedurat që duhet të ndjekin qytetarët me këtë ndryshim, Arvit Osja, drejtori rajonal i këtij fondi me qendër në Shkodër, tha: "Vlefshmëria e librezave të shëndetit do të jetë deri me datën 31 dhjetor, që do të thotë çdo person mbas datës 31 dhjetor duhet të pajiset me kartën e shëndetit pranë zyrave të drejtorisë rajonale të fondit, pranë poliklinikës qendrore të qytetit. Dhe sigurisht, dokumentat që nevojiten janë dokumenti identifikues për shtetasit shqiptar, vërtetimi i regjistrimit pa mjekut të familjes të gjithë secilit, dokumenti që e vërteton kategorinë për katse të çdo njeri, si dhe një kërkesë me shkrim nga personi vetë." Ndryshimi janë bërë edhe sa i përket afatit të rinovimit të kartës së shëndetit dhe disa diferencime në këtë drejtim. Vlefshmëria për disa kategoritë caktuame e kartave të shëndetit është ndryshuar, që do të thotë për të punësuarit është nga 6 muaj është bë në 1 vit, të sëmurët me CA bëhet pa afat, gjithashtu për invalid të plot bëhet për pjesën e mbulimit të invaliditetit. Të drejtën për të pajisur me kartë shëndeti e kanë të gjithë të siguruarit, pensionistët, veteranët, invalidët, të punësuarit, të vetëpunësuarit, të siguruarit vullnetarisht, fëmijët, gratë shtatzëna, persona që trajtojnë mendime ekonomike, punë kërkuesit, viktimat e trafikimit, etj. Ajo shpërndahet në të njëjtat pika ku sot shpërndahen librezat shëndetësore. Në rastin konkret për Shkodrën, aplikimi dhe shpërndarja kartave të shëndetit bëhet pranë poliklinikës.